Falënderoj përfaqësuesit e Qendrës Kombëtare të Librit dhe Leximit dhe përfaqësuesit e Ministrisë së Kulturës që veprën time për lirinë, të vërtetën dhe të drejtën e kanë shpallur vepra më e mirë publicistike dhe eseistike për vitin 2024 duke i shpërblyer me çmimin Lumo Skendo, që është pseudonim i Mit'hat Frashërit. Çmimi Lumo Skendo, me të cilin vlerësohet vepra ime në fjalë, është nderim i veçantë që më dhurohet në moshën në të cilën jam. Është kënaqësi e veçantë për mua që këtu, para jush, do të mund të them disa fjalë për të, për Lumo Skendon, për Mit'hat Frashërin. Ai ishte nip i Naimit dhe Sami Frashërit. Ai ishte pjesëtar i shquar i Rilindjes Kombëtare Shqiptare. Ai, përpos me pseudonimin e shumëpopullarizuar Lumo Skendo, ishte i njohur edhe me pseudonimet Maliko Kojka dhe Ismail Malosmani. Mit'hat Frashëri, Lumo Skendo, ishte personalitet me dhunti, me kërshëri e me ide të gjithmonshme krijuese. Ai ishte veprimtar politik e diplomatik, ishte shkrimtar, publicist, udhëpërshkrues, përkthyes, bibliofil. Ai studioi farmacinë, por nuk e përfundoi, dhe nuk e përfundoi në radhë të parë, për arsye se gjithë interesimet e tij, më parë se shëndetit trupor, ia kushtoi shëndetit mendor, më parë se pasurisë trupore shëndetësore, ia kushtoi pasurisë mendore. Fryt i përkushtimeve të tij të tilla të hershme mendore janë revistat e njohura Liria dhe Dituria. Ai mori pjesë në Kongresin e Manastirit ku u zgjodh kryetar i Kongresit dhe nënkryetar i Komisionit për hartimin e alfabetit të gjuhës shqipe. Ai mori pjesë në shpalljen e Pavarësisë së Shqipërisë në Vlorë me 28 nëntor 1912, si përfaqësues i Pejës, i Gjakovës, i Plavës e Gucisë, së bashku me Rexhep Mitrovicën, Bedri Pejanin dhe Sali Gjukën. Ai ishte anëtar i delegacionit shqiptar në Konferencën e Paqes në Paris në vitet 1919-1920. Ai përfaqësoi Shqipërinë në Lidhjen e Kombeve në vitin 1920. Ai që herët e filloi bashkëpunimin me revistën Albania të Faik Konicës, ku botoi shkrimin e tij të parë kushtuar Gjergj Kastriotit Skënderbeut, e një vit më vonë e filloi bashkëpunimin me Kristo Luarasin dhe revistën e tij enciklopedike Kalendari Kombiar. Kjo revistë, me botim shumëvjeçar e shumë e shumë e shumë shkrime të Lumo Skendos, në vitin 2017 do të botohet do të botohet në katër vëllime solemne nga Fondacioni Al Sar. Mit'hat Frashëri, Lumo Skendo, në këtë kohë e filloi botimin e një vargu vepra shqipe dhe frëngjishte, historike, politike, letrare, siç janë Naim Frashëri, jetëshkrim, Pritmi i Shqipërisë, Popullsia e Epirit, Shqipëria dhe shqiptarët, Shqiptarët brenda dhe jashtë vendit, Shqiptarët dhe sllavët, Plagët, plagët tona, Hi dhe shpuzë, Letra mbi një udhëtim në Zvicër e të tjera e të tjera. Mit'hat Frashëri, Lumo Skendo, njëkohësisht ka shkruar për Lidhjen e Pejës, për Kongresin e Manastirit, për Kongresin e Elbasanit, për Kongresin e Dibrës, për Shkollën e lavdishme Normale, për Luftën e Parë Ballkanike, për Luftën e Parë Botërore e për ngjarje të tjera shumë të rëndësishme historike, kulturore e politike. Ai, në vitin 1926-1939, në Tiranë, hapi librarinë e famshme Lumo Skendo, me 40.000 tituj, në kohën e komunizmit. Kjo librari librari u privatizua dhe praktikisht ajo meti pa formuesin e saj, pa ideologun e saj, pa krijuesin e saj, Lumo Skendon e lavdishëm. Fatin e tillë të librave të tij, vetë Lumo Skendo nuk e provoi. Prej Shqipërisë largohet në vitin 1944 dhe kalon në Itali, e prej Italie në Londër, ku krijoi Komitetin Shqipëria e Lirë. Në vitin 1947, Lumo Skendo shkoi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kurse vizën amerikane. e mori në vitin 1949. Mit'hat Frashëri, Lumo Skendo, i lindur më 25 mars 1980, u nda nga jeta me 3 tetor 1949, domethënë në moshën 69 vjeçare, nga një sulm kardiak gjatë udhëtimit nga Long Island për në New York. Mit'hat Frashëri, Lumo Skendo, nuk la pasardhës e pasardhëse. Nuk ishte i martuar. Mit'hat Frashëri, Lumo Skendo, i ndarë nga jeta, sot prehet me lavdi të amshueshme historike mbarëkombëtare në Tiranë. Në Tiranën, në kryeqytetin e Shqipërisë, në të vërtetë, në kryeqytetin e gjithë shqiptarëve kudo janë ata sot, duke ia shtuar ashtu amshimit, përjetësisë së familjes zë madhe të frashëriotëve.